Nëse në një farmaci nuk tregtohen ilaçe nga një profesionist, atëherë për drejtuesit e saj do të merren masa, që nga gjobat e deri te heqja e licencës për disa vjet. Urdhri farmacisteve ka hartuar një rregullore të re që parashikon mbikëqyrjen e shitjes së barnave, pas ankesave që janë mbledhur për shitje pa kriter dhe të gabuar të tyre. Kemi detyrim mbikëqyrjen e ushtrimit të profesionit. E para, çka do thotë që në çdo farmaci ta ushtrojë profesionin farmacisti? Përmjet komisioneve të gjykimit disiplinor profesional, I cili merr masa që nga gjoba e deri në përjashtim nga urdhri deri në 3 vjet. Mbikëqyrja e farmacive do të bëhet mbi bazën e kodit deontologjik farmaceutik dhe ajo do të shtrihet në farmacitë e të gjithë vendit.